Jemi rikthyer në studio të dashur miq, ku do të flasim për vlerat e padiskutueshme të shqiptarëve, të cilët janë treguar në periudha të ndryshme historike, veçanërisht para dhe gjatë luftës së dytë botërore, por sigurisht edhe pas. Është pikërisht ajo mikpritja që i kemi bërë hebrejve këtu gjatë persekutimit nazistëve dhe besoj se kjo tregon një vlerë të shtuar të popullit tonë. Vetëm para pak ditësh, në Senatin Belgë është mbajtur një konferencë në lidhje me këtë aspekt të shqiptarëve dhe me këtë periudhë historike, ku organizator ka qenë zoti Sulejman Gjana, kryetari i partisë Lëvizja e Legalitetit. I uroj mirëseardhjen në studion tonë, mirëseerdhët Mersi, zoti Gjana. Gjeta. Kënaqësi që jemi së bashku dhe ju përgëzoj për këtë nismë që keni marrë dhe për t'i treguar vlerat e shqiptarëve pikërisht në një vend në kryeqytetin ndoshta të politikës europiane apo botërore sikurse është Brukseli. Absolutisht, ky ishte qëllimi që t'i tregojmë partnerëve tonë evropian, sigurisht në Bruksel, në qendrën e vendimmarrjes evropiane, t'ju tregojmë vlerat e popullit shqiptar dhe në një moment shumë të rëndësishëm, siç është kjo periudhë pritjes së marrjes statusit të vendit kandidat, qëllimi jonë ishte të sjellim diçka pozitive, se sigurisht në shumë vende të Evropës, por edhe tek vendimmarrësit evropian, shqiptarët nuk gëzojnë një reputacion dhe një imazh të favorshëm, një imazh të mirë, por shqiptarët kanë vlerat e tyre, kanë vlera që pa diskutim askund tjetër në Evropë nuk mund t'i gjesh, dhe e kishim për qëllim t'ju tregojmë këto vlera me një të vërtet historike, e cila është e panjohur për fat të keq jo vetëm tek historiant, për shumë historiant, por edhe për hebrejt nuk është e njohur kjo e vërtet historike, dhe sigurisht që edhe për opinionin e gjerë është edhe më shumë e panjohur kjo e vërtet historike, që është shpëtimi i hebrejve para luftës dytë botërore, pra gjatë periudhës mbretërisë shqiptare dhe gjatë luftës dytë botërore. Dhe nuk ishte vetëm një shpëtim ose një mikpritje rezervuar nga populli shqiptar mbas traditave dhe zakoneve tona, por ishte edhe një mbështetje dhe një mikpritje, një shpëtim që Shqipëria dhe shqiptarët ju dhanë hebrejve, të cilët ishin të masakruar, të persekutuar gjithkund tjetër në Evropë. Pra ishte një mikpritje dhe një shpëtim i institucionalizuar përderisa shteti shqiptar i asaj kohe kishte marrë vendime të rëndësishme për të pajisë hebrejt që në vende tjera ishin të përsekutuar, për të pajisë me pashaporta shqiptare, për të pajisë me viza për të strehu në Shqipëri. Dhe qëllimi pra i kësaj konference ishte që t'ju tregojmë vlerat e shqiptarëve, popujve tjerë evropian, diplomatëve evropian, deputetëve të Parlamentit Evropian dhe të Parlamentit Belg, ministrave që ishin pjesëmarrës në këtë konferencë, ju tregojmë këto vlera që shqiptarët i kishin dhe i kanë, ndërkohë që popujt e tjerë evropian kishin bashkëpunuar me nazistët dhe ishin Po. përfshi në Holokaustin, Në persekutimin. duke i dorëzu hebrejt tek Gjerman, tek nazistët, dhe dihet fati aty në hebrejve. Po, si erdhën fakte të ndryshme historike në këtë konferencë? U sollën fakte apo le të themi përvoja personale të cilat ju i referuat në këtë konferencë apo edhe Ekzistojnë shumë burime historike që për fat të mirë mas ndryshimeve politike në Shqipëri, pra mas viteve 90, sigurisht që këto burime historike janë bërë të mundshme dhe më shumë publike, se më parë gjatë kohës diktaturës komuniste, asnjë informacion nuk ishte i disponueshëm për këtë realitet, përveç disa arkivave tona të pakta për hir të së vërtetës. Por në bazë të këtyre fakteve që tashmë janë bërë publike, pas hapjes së konferencës që bëra unë duke ju referu disa argumentave si që ishte rasti i vitit 1934, kur qeveria e Mretit Zog i përgjigjet komisarit të lartë të lidhjes së kombëve në atë kohë, do thot para ardhësi i kombëve të bashkuara, pra komisari i lartë për refugjatët i lidhjes së kombëve, kishte bërë një apel për vendet e ndryshme të botës që të pranojnë hebrejt
në vendet e tyre dhe qeveria shqiptare ishte ndër të parat, domethënë që ju përgjigj dhe ekzistojnë burime historike për të dëshmuar këtë realitet dhe në bazë të saj tati vendimit qeverisë thot erdhën në Shqipëri 500 hebrej në vitin 34-35 në bashkëpunim pra me lidhjen e kombëve. Pra pas hapjes së konferencës për fat të mirë realizatori një filmit dokumentar i cili nuk është komercializuar akoma, pra ekskluzivisht fal njohjes tonë personale me ta, Norman Gershman, pra na dha të drejtën të transmetojmë filmin dokumentar në avant-premierë në një lloj, do thotë, mënyre inedite në atë sallë të Senatit belg, dhe ky film flet për shpëtimin e hebrejve, pikërisht, domethënë në bazë të intervistave, në bazë të burimeve arkivore që ai ka gjetë. Është një film dokumentar shumë interesant që do të komercializohet dhe sigurisht do të marrë pjesë në shumë festivale në muajt në vim. Pra e transmetuam atë film për të familiarizu auditorin me këtë realitet. Se ndryshe është të flasin i shqiptar për të mirat tona, për vlerat tona, ndryshe është kur flasin amerikan, kur flasin të huajt për vlerat tona. Dhe në bazë të atij filmi dokumentar, sigurisht që salla ishte shumë, domethënë, emocionuar. Pas transmetimit të filmit, sigurisht që kishim ftuar edhe një historiane, mirë njohur, e cila është specializuar për këtë çështje, dhe që është doktor Nevila Ninka, e cila referoi mbi baza historike dhe arkivore, me kompetencat që ja njohim zonjes Ninka, dhe edhe ajo bindi sallën, bindi auditorin për këtë realitet. Dhe ajo që është ambitor në një farë mënyre ishte pjesëmarrja në këtë konferencë të shpëtuares, e cila vazhdon të mbijetojë, të jetojë, është 93 vjeç e sot, jeton në Londër dhe e kishim ftuar enkas për këtë ngjarje, është doktor Scarlett Epstein, e cila e tregoi auditorit historinë e saj, se si kishte përfunduar në Shqipëri në vitin 38, pas Anschlussit, pra pas si Gjermania aneksoi Austrinë, familja e vet kishte emigruar nga Vjena për në Zagreb dhe Jugosllavia në atë kohë, domethënë bashkëpunonte me forcat naziste dhe kërkonin një strehim dhe asnjë ambasadë nuk ja hapte dert, me përjashtim më në fund të konsullatës shqiptare, ku kishte trokit kjo në derë, ndërkohë që se dinte fare se ekzistonte ky shtet Shqipëria, nuk e gjatë kumtesës saj, gjatë fjalës saj, thoshte unë atë kohë isha vajzere dhe nuk e dija fare se ekziston të kështet, pra në bastë një rekomandimit një miku të kishte përfundu të konsulata jonë, mretëris shqiptare në Zagreb, ku e kishin mirë pri, duke i dhanë ofrua dhe qaj, dhe në vend i kishin dhanë vizat për të ardhën Shqipëri me pagesën e biletës për ata dhe familjen e vetë. Dhe në fjalën e saj përfundon duke thënë unë do të jem borxhli gjithmonë shqiptarëve dhe besoj se gjithë humaniteti duhet ju jetë borxhli shqiptarëve, sepse po mos të ishin shqiptarët, unë sot nuk do të isha këtu për dëshmu. Dhe është gjë e fortë që tregosh, do të thonë, institucioneve evropiane, vendimmarrësve evropian, të cilët nuk i njohin vlerat e popullit shqiptar ose referohen vetëm tek vlerat ndoshta më negative ose që faktikisht edhe ato, edhe popujt e tyne i ndajnë, do thotë nuk janë vetëm shqiptarë që mund të jenë marrë në një rast të veçantë me kontraband, me korrupsion, ku i diun, këto fenomene ekzistojnë gjithkund në Evropë, por dashakqit ato që nuk na duan neve, sigurisht që e amplifikojnë këtë fenomen. Pra ne duhet të punojmë, që të ju tregojmë vlerat reale të popullit shqiptarë, vlerën e mikpritjes, vlerën e shpëtimit aty në dhe të ndihmës ndaj aty në sakrificës, sepse kuptohet që është një sakrifica. Është edhe një shenjë bashkëtesës fetare, kur në vende të tjera të Evropës kjo bashkëtesë nuk ekziston, dhe në Shqipëri ka ekzistuar dhe vazhdon të ekzistojë dhe besoj se do të ekzistojë gjithmonë. Pra janë këto vlera që ne duhet t'ja u tregojmë. Dhe në këtë konferencë ku ishin prezent shumë diplomat, gjithë drejtorët e drejtorive të Bashkimit Evropian, pra të Komisionit Evropian, ku ishin prezent shumë deputet e senator të qeverisë belge, deputet të Parlamentit Evropian,
ku ishte edhe zëvendës kryeministra belge që është edhe ministre e brendshme, çohet e flet gjatë fjalës saj. Kjo tregon një vlerësim apo jo? Tregon vlerat e shqiptarëve dhe edhe të thotë që humanizmi shqiptar duhet të jetë shembull për gjithë Evropën. Në një kohë kur do thotë ministra belge para ardhja e saj, pra para pak muajsh vinte në Shqipëri dhe thoshte do t'ja uheqim statusin e liberalizimit vizave, do t'ju vendosim prapë se ju keni trafiqe, keni kështu, keni ashtu. Pra sot pas pak muajsh kur t'ju tregosh vlerat e vërteta të shqiptarëve, ja edhe ato. Shikojmë një tjetër reagim. Edhe ato reagojnë ndryshe dhe perceptimi për shqiptarët është ndryshe sot se që ishte pak para pak ditësh. Pra besojmë se në këtë drejtim ne kemi bërë punën tonë, detyrën tonë si shqiptar për të ndryshuar disi edhe opinionin e evropianëve ndaj popullit dhe kombit tonë. Zoti Gjana, sigurisht që pjesëmarrja e politikanëve, një pjesë të mirë të Senatit belge, ministres brendshme dhe zëvendës kryeministres belge, por njëkohësisht edhe kryetarit të parlamentit shqiptar zotit Meta, po kjo konferencë kanë përshtypjen është zhvilluar dhe me mbështetjen e ambasadorit shqiptar në Bruksel zotit Ilir Tepelena. Çfarë do të thotë e gjithë kjo përfshirje e politikës e personaliteteve në një konferencë të tillë? Në qëllimi jo në këtë konferencë kur e organizuam sigurisht që ishte edhe të përfshijmë ambasadën e Izraelit dhe ambasadorin e Izraelit, Jack Heva, i cili me dashamirësinë më të madhe pranoi që në ftesat të vendoset do thot edhe mbështetja e ambasadës së Izraelit për t'i dhënë një autoritet më të lartë kësaj konference, në të njëjtin titull edhe kërkuam nga ambasada e Shqipërisë që të kemi të vendosim në ftesat mbështetjen e ambasadës së Shqipërisë. Në të njëjtën formë kishim marrë edhe nga princesha belge, kunata e mbretit belgjikës, do thot të drejtën që kjo konferencë të organizojë nën patronazhin e saj, pra edhe ajo ishte edhe vetë prezente, të vinë do thot një autoritet i lartë, siç është një antar i familjes mbretërore belge të marrë pjesë në këtë konferencë, ishte diçka e veçantë për neve, gjithmonë në kuadrin dhe për të shërbyer për përmirësimin e imazhit, për të sjellë vlerat e popullit tonë tek partnerët evropian. Dhe sigurisht që me qenë se konferenca zhvillohej, ishte planifikuar që të zhvillohej në sallën e kongreseve të Senatit belg, dhe Senati është një nga dhomat, se Belgjika ka një sistem të dy dhomave, parlamenti dhe Senati, është dhoma e lartë në një farë mënyrë e Senati, pra ishte krejtësisht normale që të ftonim edhe kryetarin e parlamentit shqiptar për të përfaqësuar autoritet politik, autoritet shtetëror nga Shqipëria, i cili edhe gjatë fjalës të i referoj disa burimeve historike dhe arkivore, duke të reguar se për shembull e kanë filozofët dhe fetarët hebrej një shprej që thot një njëri që shpëton një jetë ka shpëtu e humanitetin, dhe realisht, thot shqiptarët kanë shpëtu e shumë jeta, jo vetëm hebrejsh, por edhe të komuniteteve të tjera që ishin të rizikuar në atë kohë. Pra shqiptarët kanë shpëtuar shumë herë humanitetin, dhe kjo është një gjë e bukur për neve. Po. Dhe pikërisht në një periudhë, le të themi deri diku delikate të zhvillimit të historisë dhe asaj futjes në familjen europiane vjen pikërisht kjo konferencë. Mendoni që do të ketë një lloj, ju e thatë shumë mirë, që ka filluar të ndryshojë mendimi i politikanëve europianë, atyre që tashmë janë vendimarës për sa i përket futjes së Shqipërisë në komunitetin, në familjen e madhe europiane, të Bashkimit Evropian. Absolutisht, për fat të keq këtë lloj iniciativesh, për mendimin tim, duhet ishin organizuar pasi në mënyrë më të institucionalizuar, pra me mbështetje të shtetit shqiptar, do thotë të drejtë për drejtë dhe me iniciativa të hershme, jo në momentet e fundit, në prag të marrjes statusit vendit kandidat. Ndryshimi i opinionit evropian nuk mund të bëhet për pak javësh, por duhet të ishte punuar prej vitesh në këtë drejtim, dhe asnjë qeveri shqiptar për fat keq nuk e ka bërë këtë punë realisht. Do të marrim një shembull, Greqinë kur e antarësuan në Bashkimin Evropian para disa 10 vjeçar, do thotë vite 80, kur antarësuan nuk i sjellin asgjë Greqia, përveç të problemeve, dhe vazhdon të sjellë probleme Greqia Bashkimit Evropian me krizat ndryshme financiare, ku i diun, ekonomike dhe me damet që i shkakton Bashkimit Evropian. Por që në atë kohë mu më kujtohet, thot që nuk e pritshin Greqinë me
me krah të hapur. Aq më tepër edhe opinionet publike evropiane nuk e dëshironin antarësimin e Greqisë. Mirë, po çfarë, për çfarë arsye antarësuan Greqinë? Vetëm duke iu referu demokracisë greke para 2000 vjetë. Pra një vlerë që e kishte Greqia e kishin promovuar shumë. Një vlerë të shkuar, prej shumë e shumë shekuish. Të shkuar që se kanë aspak se dihet fare mirë se si e respektojnë demokracinë. Dhe aqë më tepër ndaj shqiptarve grek ku aspak nuk respektojnë demokracinë, por edhe ndaj popuj vetë që jetojnë në Greqi nuk i respektojnë parimet të demokracisë. Por të kthehemi te pika e antarësimit të Greqisë, për një arsye kërcisht banale, dhe thot që ishte referenca e djepit të demokracisë evropiane, para 2000 ca vitesh. Pra shqiptarët kanë vlera shumë ma bashkohore, shumë ma reale, për cilat mund të marim statusin e vendit dhe antarësimin BE. Nuk ka arsye jemi një popull evropian, dhe, por, si që thash më parë, për fat të kesh nuk kanë shpunuar në këtë drejtim nga asnjë qeveri shqiptare për lobbingun në një drejtim të përmirësimit të imazhit shqiptarve që të mirëpritet në momentin e caktuar bashkëpunimi dhe sigurisht edhe antarësimi i Shqipërisë në familjen evropiane të cilës ne i takojmë. Pra, këtë lloj iniciative besoj se nga ana jonë ishte një detyrë se ne qëllimin e kemi që të japim një kontribut brenda mundësive tona për përmirësimin dhe sigurisht edhe për në drejtim të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por shpresoj që do të shtohen këtë lloj aktivitetesh, këtë lloj përpjekjesh për t'i dhënë Bashkimit Evropian, institucioneve evropiane, popujve evropian për të kuptuar se shqiptarët mund të sjellin shumë vlera në Bashkimin Evropian dhe nuk është gjithmonë dihet se antarësimi, kur të vinë momenti antarësimi, do të bëhet në bazë të avantazheve kompetitive, aspekteve teknike, kritereve, ndoshta edhe administrative dhe juridike, por të cilat ne nuk mund t'i plotësojmë për së shpejti, por besoj se vlerat tona mund t'i shërbejnë edhe popujve tjerë dhe vendeve tjera të Bashkimit Evropian, janë shumë më të larta se që ata i kanë për momentin, dhe ne nuk duhet të kemi asnjë kompleks inferioriteti ndaj tyre, nuk duhet të kemi asnjë lloj turpi që t'ju tregojmë se jemi realisht vlerështuar për Bashkimin Evropian. Zotë Gjana, unë ju falenderoj dhe ju përgëzoj në fakt për këtë nismë, duke shpresuar që nismat të tjera të mira të vinë nga ju dhe nga kolegët tuaj. Falenderit. Falenderit që ishit sot me ne në Jo Vetëm Kafe. Kaloj në disa momente muzikore të dashur miq për të vazhduar kështu Jo Vetëm Kafen pas pak në studion tonë.